Dita e fundit e shumë në nga miqë e miqë që ka në borë ski, se unë jam shumë ziliqare kur imaginoj duke borë ski, duke që nëruar në pulimet të termale dhe duke në grën hot pot. Për shëndetje dashur miqë, kur vjen dimri, a jeni si unë të doni të bëni ski? A keni qenë në pistë e skive në Dardhë të Korçës? Vitet e fundit edhe në Kinë, entuziazmi për skitë është rritur shumë. Sipas statistikave në sezonin e borës të vitin 2020 deri në 2021, numri i skiadorëve në Kinë arrit në 20.76 milion. Raporti global i tregut të skive tregon se ritmi i rritjes së tregut të skive në Kinë është renditur në vendin e barë në botë në 5 vjet të fundit. Jo vetëm skinë, por edhe rritja e sektorit të akullit të borës të Kinës në tërësi, por përshpjetohet. Në vitin 2020, ulimi i përgjithshëm i këtij sektori ishte 600 miliard yen, se pëllitet të arrin në 800 miliard yen në këtë vit. Se do të i kaloj në trilion yen në vitin 2025. Mbulimi i sektorit akullit dhe borës është shumë i gjerë, duke përfshirë shërbime e akullit dhe borës, furnizimi me akullit dhe borës, prodhimi e pajisjeve dhe akullit e borës, si dhe ndërtimi e pistave dhe akullit dhe borës. Sektori i akullit dhe borës ka lidhje të ngushtë me jetën tonë, si turizmi i akullit dhe borës, shërbimet e veprimtarive të akullit e borës, si sportet e marrësive të akullit dhe borës. Pas suksesit në vitin 2015 të kandidaturës të Pekinit për organizimi e lojrave olimpike dimrore në vitin 2022, sektori i akullit dhe borës në Kinë ka nisur një periudhë zhvillimi të shpejtë. Tani Kinë ka mbi 7 pista skish dhe numër i pistave të përlendëshëm me të skive ka rritur në 36, duke u bërë vendi me pista e përlendëshëm me të skive më të shumë danë në botë. Në Kinë ju mund të shijojnë akademi e borëve të akullit dhe borës në çdo kohë. Aktualisht, pajisje hartuatrike dhe pajisje sportive në tregu kinez të akullit dhe borës ende dominohen nga produktet e importuara. Në lojrat olimpike dimërore të Pekinit, nën litar ajrore në qendër kombëtare të skive albine janë ofruar nga një kompani austriake. Një kompani italiane ka marrë përgjegjësinë për pajisje e prodhimit të borës dhe të ndërtimit e sistemeve të shërbimit. Përveç kësaj, kompanitë franceze, japoneze, çeke, gjermane dhe vendeve të tjetëra janë gjithashtu shumë të interesuar për tregun e akullit të borës në Kinë. Qeveria kineze por promovon edukimin e akullit të borës midis të rinjeve. Filmat e lojra elektronike me këtë temë kanë popularizuar njohurin për sportet e akullit dhe borës. Cila është ngjarja juaj e preferuar e lojrave olimpike dimrore? Jeni të mirëpritur të lini komentet tuaja.